E kam pasur punën pasion, edhe grepin, edhe qindizmën, edhe vazhdoj duke punuar, duke nxjerr dhe ati tantelat e qindizmat, punoj me goldra, puna me goldra, edhe shkojnë turistët dhe kosovarët e ndonjë tjetër e pëlqej, edhe mbledh ndonjë diçka të vogël. Në klasë të parë më ka mësuar mamaja edhe e kam vazhduar që të punoj. Edhe mundohem që t'i bëj punën sa më të mira, me modele sa më të mira edhe. Ju mbani dhe mbesën tuaj me vete, i keni trashëguar asaj këtë pasionin dhe dëshirën? Po dhe ajo është e vogël, tani mbaroj klasën e parë, mundohet që ta mësoj grepin të parën edhe gëzon që shikon modele të bukura, po unë mendoj që dhe të ketë këtë pasion, po dua që t'i japë shkollën më tepër asaj, asaj sa këshu dhe mundohet mësoj në një gjuhë italishte që i flasin të huaj të këshu, anglisht,